Buçim në bu CHI. Bu CHI podcast. Qa bëhet? I vure në gjumë? Jo, i vuri nusja. Se sikur mos kisha mjaftueshëm punë për të bërë, kam filluar trajner futbolli. Buri dhe ti sikur nuk e di, sikur do të vdesësh e ri, nuk e marrin vesh njerëzit. Si ka mundësi që bën kaq shumë gjëra gjatë gjithë kohës? Në fakt sportin e kam kështu, e kam si baraspes. Edhe sot isha jashtëmasi i lot, thosha duket nga syt, kam një dy tendera në punë që do të dorëzoj. Fëmijët bëjnë vetëm, unë jam të prit fëmijë tretë, kështu që nusja është shumë e fuqishme, kështu që më ka ra shumë detyra. Normalisht. Edhe ika marrë te futbolli. Faleminderit. Po kemi filluar? Po kemi filluar që Po, kemi, do të shkojmë në futboll tani dhe unë ndjeva sido që jam i lodh, jam gjithë energji tani që bëjmë të bisedë bashkë. Faleminderit shumë për kohën. Po sa kohë ke që bën këtë pjesën e trajnimit ose trajnerit? Një muaj me të drejtën, një muaj. Po nga të erdhi ideja Brito? Po është një ekip të kur luan djali im, edhe kanë nevojë për trajner, është një klub shumë i bukur, siç ka qenë Tirana një kohë, ka pas Ali Demi, ka qenë për atë zonën andej. Stadium Dinamo për këtë zonën, nga ajo zonë, kurse tani Shqipëri nuk e di si luhet, por këtu është ende kështu dhe është një klub që është mes qytetit, këtej ku banojmë ne, që është shumë i mirë, dhe kishin nevojë 15 deri në 17 vjeçarët për trajner. E diti po e shoh si eksperiencë, po e shoh si diçka që mund të mësojmë me këtë moshë, sepse nesër do jenë dhe fëmijët e mi në atë moshë dhe është mirë me pas çik eksperiencë. Po është e thjeshtë? Jo, s'është e thjeshtë fare, po kam dy ato trajnerët kryesorë që më thënë janë shumë mirë. Të mërkurat po i marr unë përsipër edhe. Gjë e bukur, balancë e bukur me lodhjen mendore. Deri tani më që pas ke një muaj është trial phase, okay, mund të themi disa gjëra. Ça të duken gjërat më të vështira? Gjëja më e vështirë kur duhet ai dialekti, sepse unë flas ende gjermanishtën e lartë, si më thënë që kam mësuar në Gjermani, këtu flasin komplet këtë slangun që është Swiss German. Edhe sot ai merri drejtohet ti, unë kështu çuna i thash po flasim gjermanisht të lartë, ja është shumë sjellshëm. Ja, çuna po flasim gjermanisht. Fix. Po këto që i thënë. Po bukur fort. Po si po shkon gjërat nga familja, nga gjërat personale, çdo gjë në rregull? Për mrekulli, faleminderit Zotit, çdo gjë për mrekulli. Po si shoqë më bëhet qefi herë para fare, po ç'a thotë emigrimi? Si është rrisësh fëmijë shqiptar në një vend jo shqiptar? Të rrisësh fëmijë është një detyrë madhore dhe unë nuk e kam parë kursi lodhi, as unë as nusja ime, kemi parë se diçka shumë bukur dhe besoj me këto kushte ku po rritemi ne, që sigurisht nuk kemi, do ishte gjunaf të ankoheshim, por nuk kemi atë komunitetin familjar afër, pra nuk e nënën, babajin, vllajin. Dhe kjo ndihet si mungesë, sepse çdo gjë bjen tek prindët, por kjo të bën të angazhohesh të dy prindët një lloj, secili me aq sa mundet, dhe të jep sa detyra shumë të bukura që ndoshta në atë ambientin ton babai nuk i ka pas. Pra babai nuk ka qenë kaq i përfshirë për shkak se ndihmonte njëra gjyshe ose tjetra, dhe babai ishte ai institucioni që shkon në punë, vjen nga puna, i përqafon pak, luan pak dhe kaq. Në përgjithësi, paktën kështu e mbaj mendun nga i ndjeri babaim, që nuk është se nuk ka qenë keq, por ashtu kanë ditur dhe ato kanë qenë kushtet se duhet punojnë më fort. Ndërkohë që ne sot kemi punë, kam punë të lodhshme, por unë hap laptopin dhe jam punë. Pjesës që nuk duhet jem në udhtim te klientët, kështu që ky është një lloj luksi i bukur që në fakt na solli pandemia, blon, nuk e di ti si e ke përjetuar pandeminë, ndoshta edhe pa fëmijë, pa familje, po mua më lidhi shumë me djalin tim sepse unë përpara u thoja një herë në javë isha në avion, patjetër, dhe më duk se do mbëj bota e mërzitshme kur nuk do u thoja më, po kanë qenë 2 vitet më të bukura, kam kaluar kaq shumë kohë me të dhe çdo gjë u kthy normale me online. Tani as nuk mbyll më derën që futen fëmijët, ja bëjnë haj atyre në rrjetë dhe kaq, vazhdon. Po unë besoj Flori se këto gjithë tabut, jo babo kështu, babo atje, jo do të jem në zyrë, jo do të bëj këto s'duan njerëzit, domethënë edhe ata që bën goxha rezistencë fort ran, sepse është nuk mund ta mbash një të fazat gjithë kohës, sidomos për punë që në fakt nuk bën sens të mbash një zyrë boshe, domethënë kur shumë mirë mund të bëhet remote, kur ti e di që ai që ti ke punësuar është një njeri i përgjegjshëm që mund ta bëjë të njëjtën punë nga shtëpia apo. Patjetër, po unë kam bërë diçka, sepse unë punoj në cyber security dhe ne kemi pas gjithmonë 2 kate që ishin ato inxhinierët që në përgjithësi janë më introvert, domethënë sepse punojnë më shumë me sisteme, me gjëra.
ke pati që atyre i duhet shumë ky takim me njerëz, këtë kemi vënë re te puna dhe ne kemi kthyer pa detyrim tek zyra ime, që zyra është e hapur, njerëzit mund të shkojnë dhe unë shoh që ata vinë shpesh sepse kanë nevojë për njëri tjetrin, kanë nevojë të shkëmbejnë një mendim me atë mënyrën e tyre. Kurse unë që jam gjithkohës në lëvizje, me thënë drejtën, unë në zyri iki vetëm kur janë fëmijët gjatë ditës në shtëpi dhe nuk më përqendrohem dot, që shkoj e bëj atë orarin normal kur kam gjëra për të përqendruar. Pra këtu në Zvicër edhe gjatë pandemisë pati shumë lirshmëri. Jo tek puna, se ato zyrat u mbyllën gjitha, por nuk pati një lockdown. Njerëzit u lanë të lëviznin lirshëm, thjesht i thonë mbani distanca, gjëra të tilla, dhe po kjo kulturë është edhe në punë, pra nuk ka kulturë detyrimi. Po, këtu, okay. Nuk e di sa kohë ke në Gjermania, po gjermanët ke parasysh sa i dashurojnë rregullat dhe ligjet dhe gjitha këto gjërat e tjera, po gjithsesi. Shiko, unë përpara Covidit, përpara se të fillonte, kam qenë në një punë tjetër si asistent inxhinier atëherë dhe atje shumica e inxhinierëve që punonin e kishin me detyrim brenda ditës nga kantieri të shkonin edhe në zyrë 3 herë në javë, që është absurde fare, domethënë nuk bën sens. Edhe normalisht profesionin ta kërkon nëse do të bësh dallimin dhe do të jesh shumë efikas, mos të shpërndazosh shumë kohë për budalliqe, normalisht është më e mira të jesh atje. Edhe i mbyll shumë punë domethënë me shumë pak kohë. Po janë zhdukur fare, ke parasysh pjesa e zyra jon mund të ketë janë vetëm 2 zonjat që bëjnë kontrollin, që merren me rrecht, me fatura, me gjëra, domethënë është sekretari administratorja. Pa i shefi kur vete ndonjëherë çka ka për të bërë, domethënë, pse nuk bën sens, kupton ti në kantiere gjithkohës pse do ta bësh rrugën tash nga një cep në një cep tjetër zgjat një orë sa të vesh atje. Pastaj zyra juaj është kantieri, është shoqëri që pastaj Berlini e burr, shkosh nga një cep te tjetri do nga streset se vllai ka jetuar në Berlin dhe thoshte aman kurr atje, është pikërisht kjo që të shkosh nga një ankë tjetra, duhem kita kohë kurse zyri i hyj bicikletës. O Flor, ti ke jetuar në Gjermani përpara? Po. Na tregoj çik se ne kemi takuar herën në fillim fare kur kemi bërë atëre për do të votoj 2025 e kemi cekur kështu, po nuk e kemi folur ndonjëherë kështu shtruar. E zëm 8, kur ke qenë 18 vjeç? Çfarë viti je bërë 18 vjeç? Se një opozitarët i në keqë matematikë. Në 2002 unë kam mbaruar maturën tek Petronini. Dhe 2002. Unë e mbaj mend si datë në 28 gusht të 2002 unë kam marrë në Gjermani. Dhe vija nga Gjimnazi Petronini Lorasi, që është një për mua nga gjimnazet më të mirë në Tiranë. Vija nga atje, ka qenë një periudhë e bukur e jetës time. Vi në Münster. Münster qytet i mrekullueshëm studentor në Nordrhein-Westfalen, por ishte qytet studentor dhe në gusht ishte pushim. Dhe unë vi aty dhe kishe vetëm moshë të tretë. Depresion. Se haroj mami dhe vllai sa më kanë duruar atëherë se isha botë, domethënë nuk di çfarë them. Shkojnë në kurs gjermanishe, thash, po futem në një kurs gjermanishe do njoh njerëz. Kisha dëgjuar jo instituti Goethe, jo njëra tjetra. Futem unë, shoh sa zonja më të vjetra se mami im, dhe i them kush kursi tjetër? Ato kështu, s'ka kurs tjetër, ky është. Thashë si ky? Sa ishte një kurs që e kishte gjetë vllai, ofroi nga kisha, ishte shumë i lirë, por ishte i vetmi që njihe nga ambasada përveç institutit Goethe që ishte 3000 ca euro. Dhe unë e gjej veten nga Petronini, e gjej veten aty me këto zonja që ishin shumë të sjellshme, por pata një lloj shoku kulturor. Plus që Nordrhein-Westfalen filloi shtatori, aty binte shi pafund, është një nga zonat që bën më shumë shi. Dhe unë atëherë i thash vetes, dhe kjo më ka ndihmuar gjithë jetën, më ka ndryshuar qasjen ndaj jetës, thash vetes mos e lë më kohën të afektoj kaq shumë, se për ndryshe të vush këtu ku ke ardhur. Miku im, aty kur u takuam bajse pim ata kafe në Tiranë, ma the këtë gjë që kjo është triku jot, po unë fillova ja the vetes për ditë përpara pasyrës, por nuk më mbushet mendja furi dhe për qamet më mbushet mendja. Thuaj me zemër, jo vetëm me mendje. Është, domethënë me të vërtetë unë çatë kam menduar shef ta pas kam thënë dhe atë ditë, e kam realitet dhe mundohem dhe fëmijët e mi me këtë pozitivitetin, çdo gjë në këtë jetë është si ta shohësh. Do ta shohësh vështirë, bëhet e vështirë. Do ta shohësh bukur, bëhet e bukur. Unë jo pa qëllime thash ç'është një familjes. Shoh që njerëz që thonë, s'kam fjet natën. Unë kam një, domethënë 7 vjeç bën çuni javës tjetër, unë kam 7 vjeç që unë s'flej, si më thënë, natën, si më thënë, kot plot, por nuk më shqetëson fare, shoh si, madje më duket vetja si një gjë mbi natyrshme kur thrasin fëmijët mes natës, se thrasin te babi, nuk thrasin mami. Dhe unë shkoj
t'japin një përqafim gjumë dhe kur e sheh që ata qetësohen, ndihesh si njeri shumë i veçantë. Kështu që unë këtë anë i shoh, nuk i shoh anën e lodhjes. Shiko, një pjesë shumë e madhe domethënë e prindërve ose ata që nuk janë bërë prindër akoma ose ata që kanë vetëm një përshenja o bobo, të ndryshon jeta, mbaroj jeta jote, këtu nuk fillon gjë, mos bëj vaki, shtyje sa më shumë të mundësh. To ekzistojnë do tani, mos të themi që dëgjojmë për ditë. Patjetër. Unë e shoh kur uroj çunin për ditëlindjen, çun e madh, uroj dhe veten se ai bën 7 vjeç si fëmijë, unë bën 7 vjeç si baba. Dhe pra e shoh, pra me të vërtet ndryshon jeta, po ndryshon në përgjithësi kur i do fëmijët, është pse ka dhe fëmijë që vinë pa pritur. Jo, kur i dëshiron të kesh kësha fjalën. Pra se ka njerëz që opa, ka një gjermanisht një shprehje që als Spaß wurde ernst und ernst ist 5 Jahre alt. Po s'pe për këtë, kështu që ne kemi pas me dëshirë edhe ndryshon jeta, por ndryshon për shumë bukur. Me gjithë vështirësitë që sjell. Ore, të kthehemi prapë tek ajo, si nga të erdhi ideja për të shkuar në Gjermani në vitin 2000? Vitin 2002 ta di si unë kam qenë klasë parë plak. Çfarë? Pse janë kaq diferencë kemi? Tash o duke më shumë i ri, o ti çik më i vjeç. Jo, ti duke shumë i ri, unë nuk duke i shaka. Ne kemi pas traditë në familje, gjyshi im ka studiuar në Itali, te xhaxhai babi në vitet 30. Dhe kjo tradita e studimit perëndim ka qenë diçka që na ka mbajtur gjallë. Pastaj erdhi diktatura, i mbylli njerëzit. Babi atëherë deshte të studionte mjeksi, po nga që hallës i kishte dalë për inxhinieri, i dhan veterinari babit. Dhe pra ishte kjo u thye ai cikli i studiuarit në perëndim. Dhe ti e di, Gjermania, kush kishte televizor Grundig atëherë në shtëpi, ishte gjë e madhe, sepse gjithmonë ka ndetur për cilësi. Dhe në fakt, përkundrejt gjithë atyre pritshmërive që gjithë gjimnazistët merrnin bursë, shkonin në Itali, familja ime deshte patjetër në Gjermani. Ka shku goca hallës e para si au pair në Frankfurt, çuni hallës, vllai që janë një moshë, dhe pastaj unë për mua ishte vetë kuptueshme shkoja në Gjermani. Dhe kjo ishte një pjesë po e atij shokut kulturor që gjithë shokët e mi nga gjimnazi, siç ishin grup, shkuan në Pisa, në Siena, dhe kur shifsha që kalonin aq bukur siç kalojnë në gjimnaz, dhe unë ndërkohë përballesha me ato, sigurisht, por kjo anë tjetër më solli një diçka që unë mbarova shkollën në kohë mos e normale, sepse thashë unë këtu s'dutri, vendi me këtë kohë, me këto njerëz të ftohtë, edhe dëshira kam pas gjithmonë të kthehem në Tiranë. Dhe u futa pam në atë kohë ishte diplom Kaufman, nuk ishte sepse Gjermania është e fundit që e ka marrë sistemin bachelor. Na thuaj çka ke studiuar kështu, edhe ta përkthejmë çik në shqip. Ta përshtasim se nuk e di nëse ka përkthim eksakt. Përshtasim me kënaqësi, po. Unë kam studiuar, unë fakt shkova për studion kolegun e ke kati ose ke ka? Po. Unë kam qenë viti i fundit studion koleg, po. Shi. Mas me e shpëtuan ata. Studion kolegu për ata që na dëgjojnë ishte si një lloj përsëritje mature, sepse nuk njihej matura shqiptare. Po unë e kam përjetuar shumë të bukur. Nuk e di ti si e ke përjetuar sepse përgatiteshe me gjermanishtën për shkollë, pra me termat e shkollës që ti do studioje. Unë shkova mbas gjimnazit, bëra 9 muaj kurs, nuk dija fare gjermanisht. Mësova mjaftueshëm që të merrja atë provimin e pranimit në Münster. U pranova në studion koleg Münster, që ishte një nga më të bukurit, me thënë drejtën. Dhe në fakt nuk është se kishte gjithë ne studion koleg, vetëm në disa qytete, por nga që vllai im jetonte në Münster dhe unë aty isha. U futa për mjeksi, sepse babi ndjer ka dashur unë bëhem mjek, po unë se kisha fare pasion. Unë edhe kur shoh, unë po pash një skenë që prehet shumë me gjak me gjëra, fik televizorin. Jo më t'i bëjnë infektues. Daja im është një nga mjekët më të mirë në Shqipëri dhe më ka thënë aman, larg mjekësisë, sepse s'do kesh jetë për vetë, duke më darë si nik. Dhe unë e fillova e bëra ca muj mjekësinë dhe i thash bab lutem, unë nuk dua të ri këtu 10 vite shkollë dhe pastaj filloj të punoj, nuk kisha dëshirë të kthehem në Shqipëri. Kështu që zgjodha ekonomikun, deg menaxhim biznesi dhe ju futa në Fachhochschule Bielefeld, shkova atje sepse vllai im e kishte tentuar Universitetin e Münster, që ishte i tretë më i mirë në Gjermani për këtë degën e ekonomikut. Po nganjëherë njeriu duhet i shohë nga vjen, kush është, sa i përgatitur është dhe çfarë kushtesh kanë ato të tjerë. Pra me të vërtetë është universiteti më i mirë i Gjermanisë. Po kam un interes të ri 7 vjet të ropatem në këtë universitet dhe t'i bëhem bar familjes së vetes, apo dua të bëj një shkollë shumë të mirë që më përgatit dhe gjasat janë më të mira për ta marrë. Dhe kishte edhe diçka, Münsteri ishte, jo ne kemi pas kohën e vizave, këtë nuk e dija ke kapti, po ne nëse në një provim për shembull ngelim 2 herë, ne na digjej viza e studimit, pra duhet ktheheshe komplet Shqipëri të filloj, pra bara në kokën e një të riu ishte që ore prindët po sakrifikojnë nga vetja, po na mbajnë ne këtu me para.
Tani, po humba këtë është përveç turpit kundrejt prindit apo asaj ndërgjegjes, është edhe kjo çështja e vizës. Kështu që vllai më ishte kaluar këto sfida dhe një student atëherë një komsie huaj i thotë: "Fahu shulje është shumë më praktike. Pra për ne të huaj që ndoshta nuk jemi kaq të rrjedhshëm me gjuhën e njërin tjetrën, është shumë më praktike dhe unë e shoh tani në Zvicër këtu preferohen më shumë për të marrë në punë njerëz që dalin nga fakushule sesa nga universiteti. Mos nga privati. Privati gjithmonë që praktikisht shkollat e larta. Praktikisht është universitet që ta përkthejmë, universitet është ajo universiteti tipik dhe shkollë e lartë, pra universitet i shkencave praktike quhet ky. Ne profesorët tanë ishin kishin nga 20 vite eksperiencë në firma të ndryshme, mos them që disa nga ta dhe punonin, pra çdo shembull që ne merrnim në çdo dek të universitetit ishte me shembull praktik se si zgjidhen gjërat në biznes. Pra unë kur dola të nesër në biznes, mund bëja shumë gjëra se ç'dini një që kam mësuar vetëm teori dhe e mbarova atë diplom Kaufman. Sa ta zjas. Zgjasë sa duash. Jo, unë dua të shtoja me këtë pjesën. Unë të kuptoja zakonisht shumë mirë, domethënë, sepse unë në fakt e kam bërë një gabim, duke u nisur pak nga padituria dhe egoja personale, domethënë që unë jam në TU Berlin, një universitet më të mëdha, më të mira, top 5 apo top 10 për ndërtime të tjera AUiu. E degradova veten time pa çka se një miku im Mario që e përshëndesim më kishte thënë para një viti e gjysmë, 2 vitesh para se ta ndroja të institucionin që plako unë nuk i ka kod që i ka, domethënë ai studion diçka tjetër, e kupton, pastaj që shife se nuk ja vlen ai shumë, domethënë është gjëra më të thjeshta, e kemë praktik, ti je person që mendon në mënyrë praktike e gjithkohës, domethënë që dëgjon bën, edhe do të bënte më mirë, jo, pastaj ai miku im që ishte gjerman, iku e ndroi një vit përpara me, tha Bleon, du mos hier Alter, ist zu gut. Edhe pastaj sa më mbush mendja mua kishte rënë Covidi, kur ra Covidi pastaj mbaj mend se sot kam ngelur kinematikën plak. E disa depresion kam bërë, do kam ngel kinematikën për herë të dytë. Edhe aty vendosa të ndroj shkollën pastaj. Po edhe këto probleme me vizën i kemi kaluar, domethënë se unë pasi ndrova shkollën, pastaj u nxi jeta, më dha 2 vite ekspuls, se ndrova institucion. Edhe pse degën nuk e ndrova degën, e kupton? Edhe të gjitha ato që kisha bërë i mora me vete. E kupton? Vetëm një nuk njeh, një ca lëndë butalliqe. Tu desh kthehesh në Shqipëri të vije prap? Jo, unë në Shqipëri nuk thesh, e thash, unë e kisha bërë be me atë lartë, domethënë që këta në qoftë se mua s'më lënë të mbaroj shkollën e të bëhem inxhinier, unë do iki do shes kokainë, për të thyer nuk them, e kupton? Po doli kështu pastaj që me për një pushim. Po çfarë pushimi? Jo, s'kisha frikun se i thash po të iki tani, nuk e di do më lënë më të hy prapa apo jo, kështu që më mirë nga brenda domethënë. Gjithsesi, e ndihmën e familjes, domethënë ose me ndihmën e tim vllai, gjetëm një avokat mirë që merremi këto gjëra domethënë, edhe tori që çdo gjë ishte bullshit, ajo tipja që kishte bërë interpretimin e kishte bërë komplet gabim pa asnjë lloj bazamenti ligjor, asnjë gjë tjetër. Çdo gjë brenda rregullave siç ka parashikuar ligji, se ndonjëherë kur i ndjek rregullat të bëri dhe aty e ham keq, domethënë nuk e di pse. O Bleon, më le të them vetëm diçka këtu, se e kemi fort dhe ke intervista parë dhe unë kam thënë mentaliteti im është që jon e ken xhen. Dhe unë kam pas një provim, një profesor në Fahushule Bielefeld që ishte shumë i serë. Ai dhe emrin e kishte Zau Aman. Po, fix. Edhe unë më kishte, si më thënë, ne kishim atë provimet, pra një provim bëhen nga 4 pjesë. Te pjesa e tij, ai më kishte vënë gabime gramatikore, se ti e shef çat korrigjojnë. Pra ai kishte edhe unë këtu plas shu thaj, po ky valla, unë bëj provim, si më thënë, për një, po them unë për shitja, çat mbi një për marketing, ky më korrigjonte fjalët. Edhe i bi derës bam me pasaport me vete, se në fakt më digje ishte hera e parë që ngelja në provim, po herën e dytë pastaj të shtohet stres, janë gjithë këto gjërat ky zinxhiri. Një dishku i thashon, o zotri, mund të them diçka, i thash në kludhem, kam përshtypjen se më ke korrigjuar nga ana gramatikore. Thashun, këtu po tha, ja shush po rinte kështu. Thashun, shikoj pak këtë vizën. Familja ime tash ka bërë sakrificë gjithë këto vite që ne studiojmë jashtë. Pra heq vetes se ne nuk jemi të pasur. Jemi njerëz normal. A ka mundësi tash ta shikosh edhe një herë? Dhe kohën isha regjistruar për ta dhënë për herë dytë dhe nuk e harroj se si ai zotria tha faleminderit, më le pak kohë, mori një javë kohë, ka kthy përgjigje, mi ka kthyer replikët dhe tha të konfirmoj që un kam parë sikur ti ishe një gjerman. Pra unë nuk si kërkova një nder, thjesht e thash më korrigjo për pjesën e degës që un kam studiuar tek ty dhe jo për gabimet. Kjo thjesht për të përforcuar atë që është bukur kur ke një gjë në mend ose thot zemra tentoje një herë ta tentosh. Edhe këtë ta konfirmoj, domethënë se un kam pasur një
Profesor Goebbelsman e di që nuk po dëgjon. Po ta dish që unë të kam falur edhe pse ti s'e ke falur veten. Të njëjtën gjë, tani konstruksion metali burë. Ku të ndash ne bën formula që nuk e mban një rresht i faqes, domethënë ti e zgjidh edhe të heq 1.5 pikë për gramatik, gabime gramatikore, domethënë thashën si ka mundësi valla, edhe vetë atje, domethënë them ore kështu, kjo është kisha nxjerrë një 3 gjëra që s'isha dakord me ata, domethënë, 2 nga këto ishin gramatikët. Edhe çfarë bëri si përfundim? Ato 2 që ishin thelbësore i fitova, këto që ishin gramatike nuk më dha prap Champions, po e kalova provimin. Allah, kjo garanti. Po që shumë patetik janë ndonjëherë, domethënë. Çfarë bësh? Unë ka kalu dhe nusja ime këtu në ETH në Zyriu. Ajo erdhi, studentja më e mirë në Shqipëri erdhi këtu dhe provimi e parë ngeli se do marrin natë kur ta dëgjoj. Dhe vi unë shtëpi, gjej duke qarë, çka kemi, kam ngjetur. Nuk problem ma thash, po s'ngeli është çuhet në universiteti. Po më e forta ishte ai profesori që i kishte ngel, ishte një iranian dhe po prap për gabim gramatikore. Ndërkohë që një huaj që edhe vetë kur dëgjon duke folur, nganjëherë këto janë le të shohim përpara, po këto janë gjëra që na ka përballë jeta. Pra ai ato gjëra që rrezik që i ka kaluar vetë do t'ja bëhet dikujt tjetër, por e rëndësishme është sigurisht ajo mbaroi me sukses. Po mbasi mbarove universitetin tonë dojnë apo ike direkt? Kam histori të bukur, kam pjesën ligjore dhe pjesën që tregoj. Se pjesa ligjore, po jo, pjesa, shiko, si çdo shqiptar, unë e bukur është që kam qenë duke u kthy një herë me avion nga Shqipëria dhe po kthehesha për në Gjermani, kisha marrë verën, isha gjithë qef, isha ulur në rresht parë. Edhe po flisja, unë flas spanjisht, dhe po flisja me stewardesat, me kështu. Ndërkohë e bukur është që në vend parë më ul një ish nxënësja mamit tim, që hap një check-in vetëm për mua në avion, edhe më kalon peshën se kisha më shumë peshë. Në atë kohë me belerin, po kishe më shumë se 15 kg, pagoje. Kjo tha, hajde më këtu, tha të fusur, ne këtej murim vend parë. Në vend parë tani ishte një zonjë shumë krah tim, që stewardesat me atë ishin super cjellshme, me mua ishin normal. Asaj ofronin kafe, mos ofronin kafe. Ka diçka këtu. Dhe ndërkohë me këtë zonjë po flisja si me qenë me nënën time, çfarë merrni etj, i mora çantën, ja vura lart. Ti bi shkurt, ai ishte pronarja e Belerit. Ishte grua pronari dhe ata dy ishin bashkëpronar. Dhe më shef kështu tipi hapur të fol me stewardesa spanjisht, këtu anglisht. Më pyetor me ç'a studion, unë po shkruaj tezën e masterit tash, domun e mbaroj për 6 muaj. Kur e shoh ato super cjellshme me këtë, më fal, po ju punoni për këtë kompaninë? Dhe ai më thotë, unë jam pronarja. Me një lloj krenarie, edhe unë e kthej shumë cool, thash, sa mirë se me të vërtetë më bëi qefin atë kohë që shifte një kompani shqiptare. Thonë, bravo, qoftë kështu. Dhe si vjen muhabeti, këto gjëra që në Shqipëri ende funksionojnë, o çfarë familje je, çuni kujt, nipi kujt. Kur më tha ora, tha ti flisë gjithë këto gjuhë. Kur e marrën shkollën? Thonë, për një 6 muaj. Do të punosh për ne, tha? Pra oferta ime e parë më ka në avion. Unë kështu. Okej. Nda ka vizitën. I ke shpiun ja tregoj vllajt, ju besuaj, gjithë shefët dhe unë i shkruaj, faleminderit, shumë kënaqësi që u njoha. Mirupafshim. Kur doni këtu jam. Mas 3 muaj më merr djali vet në telefon, më thotë Flori si je, unë jam CEO etj. Më duhet na duhet dikush në Belgjik. Unë ndërkohë po shkruaja tezën e masterit dhe ajo do përqendrim në vet. Duhet dikush në Belgjik thotë mua. Dhe mua më erdhi natyrshëm të them por patjetër. Ndërkohë që unë isha ende me vizë studenti, që ti bi shkurt, unë isha në Bielefeld, shkova në Liège, apartamenti pagum, super rrog, dhe unë pata një periudhë super suksesshme sepse më hodhën ujë të ftohtë, më bën country manager për atë kompani. Më hodhën ujë të ftohtë dhe unë arrita fatmirësisht atë nga një avion që ishte një javë nga Liège, u bën 4 fluturime dhe lusni njerëzit se u bë shumë strategjik midis Kap të Hollandën, Belgjikën, Gjermaninë. Pata një sukses të madh, aq sa ato mbas një viti e gjysmë më ftuan në Shqipëri. Dhe këtu është kjo pjesa që e përmenda masterin. Nga 6 muaj që do e mbaroja, më shkoi 2 vite mbarimi i asaj, sepse kur fillon punon, pastaj përqendrimi nuk është i njëjti. Dhe sigurisht në këtë periudhë un kam dhënë pa leje punë në Belgjik, por nuk e di le të mendosh që kisha të bëja me autoritetet, me drejtues të aeroportit, me Ministri Financa. Gjithandaj shkoj edhe aty si pyesin njëri thosh ore, me çfarë leje jeti këtu? Seriozisht është e çuditshme kur je në postë, domethënë nuk e marrin kështu for granted, e marrin të garantuar, domethënë që ky është tu kot nuk është këtu ku është, e kupton? Unë isha me pasaportë shqiptare dhe me leje studenti gjermane. Pra, po të kapni the ka marrë për një ditë, ndërkohë që unë shkoja për ditë në aeroport, nëse eksperiencë e mrekullueshme. Edhe në një moment këta të Belerit në atë kohë më marrin në bord drejtues, unë isha 26 vjeç në Tiranë, pra domethënë një ëndër për çdo të ri që mbarove shkollën, do të kthehesh në Shqipëri, vjen deri në pozicion drejtues.
Pashi kultura e punës nuk ishte ajo që kisha kur isha përfaqësues për Belgjikën. Një email çoja unë bëj nami sepse nuk kryen fluturimi etj. Dhe kur erdha në Tiranë ishte kjo kultura që Lale ma kujto dhe herë. I herë, 2 herë që more, të ta kujtojnë ty dhe herë është për punë, as është për gjë private. Në atë kohë Endrina erdhi këtej për master, ndetëm ja 3 muaj distancë, nuk më pëlqeu dhe i them prindërve unë po shkoj që ta mbështes gjatë masterit. Dhe ngelëm këtej, po tregoj dhe i gallat se na lejohet se buçi podcast është nona. Të lutem shumë. Kisha i shok atë në Tiranë, ma Lale, tha sa lek do bosh në Belgjik. Çfarë thumë të shumë lekë? Po, në aeroporta do bësh lekë. Ky punot në aeroport Tiranës, po më të shumë të bëj lekë. Mos them që këtë çuni a ditë sa u ndam bashk, që trupi modhe taku në Tiranë. Viu në Belgjik, la i thaj rroga, heu. Kur edhe i drejshëm, i them çfarë të lekët. Prit se të mëso punë. Prapë, vetëm rroga. I them i ditë, daku, la i thaj rroga, aha, do s'jeke për këtë punë di. Prit më marrë mi bar kot. Dhe se harroj, vinin lloj shqiptarë, shu jo vllai, mi kalo çik këto 10 njerëz ata ne nga policia, se unë kaloj te policia me badge aeroporti, s'kontrollojnë fare ato. Jo, larg. Olla, e rëndësishme është ndark të e para të shifesh pasqyrë, ndihesh rahat, ti je mirë dhe shumë njerëz nuk kanë probleme ato. Puna tyre, problemi tyre. Unë jam i lumtur me këtë që jam. Më mirë me një rrogë, po e di që e mbyll me qetësi. Çdo gjë është me veprat, çfarë bën dhe se si ti ndihesh. Nëse arrin të kapërdishu gjëra, pastaj mund të bësh shumë gjëra tjera dhe mirë për dinjitetin. Normalisht. Edhe kur vajte në zyri pastaj është tek puna ku je tani apo ke ndryshuar? Shkova në Tiranë atëherë dhe jo, sigurisht shumë kur erdha këtu punoja në aviacion dhe që e bukur në atë kohë unë punoja për Belerin në Tiranë dhe këto kishin bërë një partneritet me një Air Prishtina që ka qenë dhe është këtu nga të para. Dhe kishin bërë një marrëveshje që mua si më thënë më prishi punë se unë do hapja zyrën e Gjermanisë Belerit. Këto thanë ku keni ju zyrë, nuk hapim ne, dhe ku s'keni ju ku ju duhet fluturim, fluturojmë ne, pra bëjmë marrëveshje të tillë. Që ti bie shkurt, vijëm këtu, në atë kohë kishin këto komplekse që unë i kam vdekje që si marrin vesh në këta të Kosovës. Unë më plas shpirti se unë mendoj që kur ti ke mësuar lloj gjuhësh të huaja, pse pas se ka problem të kuptosh. Është njerëzit s'kan ç'a bëjnë, është limonade e përditshme. Unë e kisha në punë, përveç limonadës, e kisha në punë, ato thonë merr ti me këtë se ne si morëm vesh. Unë vazhdoja me dashamirësi, bla bla, dhe kur vi këtu në zyri, vi do më menu se kishim një shtëpi të thjeshtu, edhe ti më thon mora çka kisha kursi me gjëra, erdha u transferova këtu, ka qenë 2009 më duket. Jo 2010, fillim 2010-s, dhe në ditën e parë që shtrihem që thoj tha, "Ore, pse si shkruaj pyetje të Prishtinës?" Dhe I shkruaj, thash, "Or jam Flori që si më thon punoja nga ana tjetër." Këto super dashamirës dhe më thonë, "Hajde, tash është e bukur, më thonë, hajde flasim, në vend s'kemi thonë, po do ta sajojmë një vend për ty." Se nuk I marrin vesh mirë ato Shqipërisë. pra, ajo që më do Nëse do më unë fati im që kisha dëshirë të merra vesh vezit nga të dy anët, ishte eksperiencë shumë e bukur, kam shku, kam hap filial të këtyre në Vjenë, kam jetuar në Austrica, pra u rita në këtë fushë në aviacionit, dhe thoja kjo nuk është se gjithmonë me synimin kur të kthehem në Shqipëri. Dhe thoja unë çfarë do bëj me aviacion në Shqipëri? O do hapësh agjenci, o po ishe në një bos, do hapësh në një kompani ajrore, se shihej gjithmonë me perspektivë, ku do mbledhësh eksperiencë. Dhe më pëlqente IT-a shumë. Thoya gjithmonë që IT-a ka të ardhmen. Midis IT-s pata eksperiencën e parë pas një kursi shumë shtrenjtë që më pagoi puna atëherë që njoha ca zvicerian, goxha në pozicione të larta, që dikush më këshilloi për një pozicion, pra fillova si menaxher në firmë totalisht zviceriane. Pa shqiptar, pa gjë, asnjë gjë këtu kundra, por ke shqiptar gjithmonë duhet bësh një lloj kompromisi, një gjë, pra është ajo. Ose për shembull ti drejtues kishe pronar atë CEO në kompanisë, vite vllai CEO-s mundoj ti të urdhër e ti theu Dagu, a jem të rezinon ti mund të jesh vaja saj, po me mos ke lidhje fare, dhe u desh gjithë këto lloj limitesh ti veja vetë me njerëzit, por me atë djalin për shumë sot jemi miq, është djalë shumë mirë, pra dhe ata nuk I kuptonin, po kur shkojmë në firmë zviceriane tash okay, edhe në firmë zviceriane. Dhe do them dhe këtë se shumë interesante për atë që thash që parë kur je korrekt në punë. Mbas 5 vitesh ka ardhi Ilir Xhelo, pronari Belerit në atë kohë, më ka ultu dhe më ka thënë Flori, ne po hapim në Zvicër. Do vish të lutem tek ne? Sepse përshtypja që na ke lënë atëherë sido që ti ike me vendimin tënd është domosdoshmë maksimale dhe unë sa kisha filluar në firmën zviceriane thash faleminderit shumë për respektin Xhelo thash po më në fund arrita aty ku du të jem
pra që të futem te ky treg dhe nuk pranova dhe në fakt ato falimentuan atë mbas 6 muajsh, nuk e di ju bë diçka politike apo u mbyll si kompani, kështu që ishte 2 fish vendimi i drejtë, por më Flor do ta kishe shpëtuar po të kishe vajtur. Jo, do kisha ikë dhe unë ngrop. Do kisha unë këtë mundësinë, kështu që filloi te kjo firma, kjo kishte të bënte me sendet me vlerë, pra ishte një lloj në aeroportin e Zyriut ka një lloj pjesë që është jashtë sistemit financiar, si zonë neutrale quhet. E di dhe ku është madje. Me kështu me trezore, me kështu gjëra, që shumë eksperiencë e bukur dhe aty mësova shumë sepse klientët e mi ishin njerëz pasanik nga gjithë bota. Dhe ti shifsh shumë sa harrojat meksikanin, ai ka ardhi e shkira derës me xhinse, me i blu, si ditë thonë, na këto lekët blej diçka me. Ne, të ngër një gjë të ngër. Dhe tërhoq një nga ato si çokoladë, kaq i gjerë nga ato gold barrel, domethënë nga ato. Që vetëm ajo sa kushtonte, 100.000 euro sa ishte. Tash më shih çfarë ndryshimi me ato modele që ne kemi të parë të këtyre të pasurve të ri, që duan vetëm të tregohen e kështu. Dhe ishte eksperiencë shumë e bukur, u përballa shumë fort me bullizmin te kjo firmë, në Zvicër ka racizëm fuqishëm. Pra atëherë janë përballë dhe kjo më ka bërë dhe më të fortë. Pra kishte një ekip zvicerian, po nga këta tipikët me Vath Floriri, që janë si më thënë Malësia e Zyriut. Dhe me këta nuk përballesh dot. Është reklama e një djathi që janë njëri që mbyll veshët, që thonë nuk e tregojmë sekretin, tipik ata, domethënë. Dhe por më bëri më të fortë, pata eksperjenca aty disa mujore, nuk shkoi mirë në fund, kështu që mora një periudhë një 10 muaj që kam kërkuar për punë, dhe aty bleu nuk e di si e ke pas ti. Po unë jam përballë shumë me këto aplikime, vetëm jo. Ai sa kur viten i po për intervistë, a janë të rrezikta që më ftojnë? Po seriozisht, ajo të shkatron, ti nuk e kuptojnë shumë që janë në Shqipëri, nuk e kuptojnë pjesën e demoralizimit dhe degradimit që të shkon psiqika, domethënë. Unë mbaj mend edhe kur ka fituar punën si asistent më burrë, as punë kot plot, punën si asistent. Plaça nëse të gënjej, unë mund të kem dërguar mbi 200 emaile, pa frikë fare mbi 200 emaile, domethënë, edhe ama. I pari që më tha po, më ftoi në intervistë, u futa edhe në punë atje, u rita edhe në punë dhe pastaj ika te vendi tjetër. Kështu që funksionoi me të parën, po thjesht shiko, ndonjëherë ishte mirë kur thoshin jo, me keqja ishte kur të ktheni fare. E kurse që ti ri pritje, o zoti i madh, do kthej sot, do kthej nesër, të thoshte ky jo, e po s'ka gjë se kam 100 të tjera që po pres të më kthej përgjigje akoma që s'erdhën asnjëherë, kupton? Unë ka pas raste që i kam shkruajtur përgjigje, sa më ka kas shpirti, domethënë sado që mendosha mos ta tregoja që isha i mërzit. Edhe kam shiu si kohë, kam pas vyshën smushke, shpesh Shqipëri etj. Plus nga që i ka nga firmë zviceriane, pra arrita në nivelin që edhe nëse je pa punë dhe ke pas rrogë të mirë, nuk vuan për të jetuar. Dhe pas raste që i kthej përgjigje, i them po mëna si nuk i përmbush këto. Ja ku i ke 1 2 3 4 5 dhe çfarë të bën kuptosh? Këtë bën kuptosh që ka racizëm, ka vitamin B, që thon Gjermani Beziehungen, pra lidhje, të gjitha këto funksionojnë. Dhe por unë e mora me pozitivitet dhe ai djali sa e bukur është se çdo gjë lidhet me njëra tjetrën. Ai djali që më kishte fut tek ajo shkolla, tek ajo punë që më këshilloi, ai zviceriani që unë kam shumë mik sot, Michaeli. Kjo punë para se unë ta lija më çoi në një kurs menaxhimi shumë bukur ku unë njoha një vajzë që punonte firma ku unë isha deri para 2 vitesh dhe kur unë pash hapjen e vendit, i shkruajta direkt saj dhe e mira ishte që unë kisha mbajt lidhje, pra si shkoi lindja. Dhe këto janë mësime, nuk i them kot. Pra, e para jeta, imagjino, unë ofertën time të parë për punë ka marrë në avion, duke bërë bisedë me dikë. Pra jeta ti sjell mundësitë, duhet vetëm ti jesh vetvetja, ti jesh në atë moment mos shtiresh si askush sepse po shtire nuk të vjen, si më thënë ajo çfarë është shkruar për ty. Dhe kjo ka qenë shumë e bukur dhe me advisën, unë kam si tip Leon, unë sa herë më kujtohet dikush i shkruaj orësie. Dhe kjo ishte gjë e bukur se mbas një viti që u hap ky vend pune, unë nuk pata nevojë të shtirem që si je bla bla bla, unë kisha fol me atë 2 muaj 3 muaj para. Më marrin punë, më marrin intervistë dhe më thonë që shiko, nuk ke eksperiencë IT-e, kështu që ne nga sales manager që je, do të çojmë në assistant sales consultant quhet atje. O zot, se ti the vet asistent, po kur e ke arritur atë gradën, menaxher, thon asistent, ti truni. Dhe i marri të more, faleminderit shumë, por që ma ish këtë asistencë se shoh dot, se ishte edhe krenaria që arrita këtë moshë. Normalisht e burtë të ke punuar. Dhe ato thanë, shiko, ne duam të të mbajmë, por nuk të çojmë dot direkt te klient, se nuk jenë atë gradë. Ka qenë viti më i bukur i jetës time, pra nuk kisha asnjë qëllim për të arritur, përveç se të mësoja sa më shumë
Edhe brenda vitit para rritja që u bëra, si më thënë, consultant, pastaj u bëra key account manager, pastaj u rrita VP dhe këtu erdhi kjo dashnia ime e madhe për këtë pjesën humanitare të botës, që ata e panë si potencial, kishin shumë klient, kishin UNICEF-in, WHO-n, kishin klient dhe e panë që trying to reconnect thotë kjo, apo vetëm të unë. Çdo gjë është rregull, vazhdo. Okej, super. Dhe unë që prej atëherë tek Open Systems që ajo, u rrita pra që në 2017 mora pozicionin Head of Market, nga 4 tregje që ne kemi, unë drejtoj njërin, por para 2 vite, 2 vite e gjys, firma unë nda, nga një firmë që ofronte shumë shërbime IT e përfshi security, unë nda një firmë që ofron vetëm cyber security, është më e përqendruar, edhe po aty drejtoj po të njëjtin treg, gjë që është e mrekullueshme sepse përveç se ti jep dhe një motivim kur ti mendon se duke ndihmuar fjala bia UNICEF-in, ndihmon dhe fëmijët që ato ndihmojnë. Domethënë kjo është puna kështu e fiton Flori bukën e gojës, në thonjë, domethënë ti drejton një treg cyber security. 4 tregjet. Ne kemi 4 tregje, Amerika, Kanada, UKI, edhe DACH që është Germany, Austria dhe Switzerland. Unë kam këtë UNNGO. Dhe jo vetëm që fitoj bukën, që jam super falenderues kësaj firme, po dhe me pjesën e diasporës që ne besoj do flasim, më ka dhënë një mundësi fantastike që unë të lëviz, për shumë në Amerikë më duhet shkoj minimumi 2 herë në vit. Washington dhe në New York, në dhe në Baltimore kam klient. Dhe unë këto i shfrytëzoj gjithkohë, shumë darkave, më vjen që pushoj apo dalë këtë gjë vetëm me një shok, me një shoqe, unë takoj komunitetin, pra ka qenë ndërthurje e mrekullueshme që me skic ta kisha bërë do më kishte dalë kaq bukur. Më bëhet shumë qefi dhe shumë suksesi të uroj, Flori. Do bëj ca pyetje të tjera që e kam vendosur t'ia bëj personave që do ftoj deri në qershor, të gjithëve domethënë. Edhe një kështu gjë të vogël para se të kalojnë të pjesa, domethënë pak më serioze pastaj. Flor, çfarë është e drejtë në këtë botë? Ka pyetje bukur kjo. E drejtë, unë gjykoj se është ajo që ti gjithmonë sipas teje, domethënë, si e dallon ti, si e zgjedh ti rrugën e drejtë? Ajo që ndihet mirë blon. Nëse zemra të thotë që kjo është gjëja e saktë, dhe ka një ajo që quhet bauhgefühl, ndjesia e brendshme. Nëse kjo është e duhura, ti je në rregull. Dhe unë këtë ndjek gjithmonë. Ora se na gjonajmë psikopat, çu do të ndihem mirë duke vrarë njerëz edhe kupton. Po tash nëse ndjek, po edhe shiko, edhe ajo në rregull është, prandaj ka ligje. Ka një psikopat që do të vrasë njerëz, t'japi shembull këtu me qenë të serioze. Patjetër. Se vin Zvicër një ditë bukur, edhe unë mendoj, unë jam dhe besimtar, unë mendoj që ka dhe sinjale, ti mund ta qush universin, quhet çfarë dëshon, mendoj që Zoti t'jep sinjale, ose ajo që thonë njeriu, për se më thon ai truri 100 vjeçar që shef rreziqet, mijëra vjeçar që shef rreziqet. Kishim lajë ditë xhamat këtu në zyri, i kishim vot xhit. Edhe unë kisha mësuar si hapet dritare kështu sopranuçe, se normalisht nuk lejoheshin. I pash njëri që hoqi vite dhe lashat e time, dhe dal tek dera e shtëpisë dhe më jep një ndjesi që thash, ore, mbyllë këtë dritaren. Pastaj thash, mos e në Zvicër jemi, ne ishim ndërkohë kat parë. Mos e në Zvicër jemi se ndodh gjë. Atë ditë dha unë mbyll derën 2 herë me çelës dhe iki dhe vonohem në shtëpi të më merr nusja, ti bi shkurt kishin hyrë ajdutët. Domethënë kam pa dritaren në hap, kishin hyrë në balkon, e kishin shkëlyer dritaren dhe nusja ime vjen në shtëpi, e hap derën një herë kështu tak. Dhe ndërkohë ata dëgjojnë të parën dhe ikin nga dhoma gjumit që kalon me dhomën me derën që ajo do hapte dhe dalin në balkon. Kur ajo hap për 2 futet brenda, tha, ore Flori, ç'a po bën domethënë? I shef duke u hedh nga balkoni. Pra ndjesia e brendshme është shumë e rëndësishme. Unë e mora një mesazh atë ditë që ore mbyllë këtë dritare se do ndodhi diçka. Ja. Jo, po të paktën mbylla derën 2 herë dhe na shpëtoi ajo, se edhe këtu është e fortë, unë ta sjell prapë racizmin, them unë natyrën Zvicër. Në zyrë kështu hyn ajdutët. Shqiptarit hyn ajdutët ta. E kështu karma. Dhe unë që ri serios. Çe karma më çat bola. Po ba, pse s'përballesh ti më kështu budalliq, dhe unë që ri kur fare i them ore kapën ti me çes Zvicerian. Ngjilen gjithë shumë 5 veta, vërtet? How the turntables, motherfucker. Exactly. Ti kështu ba. Çfarë ndihet të saktë? Përgjithësi dhe përkon me ligjet e drejtë. O Flor. Po. Motivimi është real? A mund të motivohen njerëzit apo ata që e kanë brenda e kanë, edhe ata që nuk e kanë? Ata se këtë domethënë është diçka që debatojmë shpesh, domethënë, edhe ka mendime shumë të forta për këtë. Është një pjesë e madhe e njerëzve që mendojnë që motivimi nuk është gjë reale. Ja ata janë thjesht persona që janë
të fuqishëm, të zjarrt, me pasion, edhe ti thjesht i zgjon ose i afron rreth vetes tënde, domethënë, por nuk ka persona që flen dhe motivon. Ti si mendon? Unë mendoj që ka persona që e kanë motivimin, por janë dhe aq të fortë sa mund të motivojnë të tjerët. Ka mënyra për të motivuar të tjerët. E shoh shpesh te shoqëria, po e shoh vetë një brez tani, që ka një lloj, janë pak të fjetur në mënyrën e të bërë gjërave. Dhe për shembull, po të marr dhe shembull punë, nëse ti dikujt nuk i jep detyra për të bërë, ata nuk dinë çfarë të bëjnë. Nuk dinë si ta shçojnë ditën, pra duhet i vesh sa qëllime që ti arrin, ndërkohë që ka njerëz tjerë që kjo i vjen natyrshëm, por unë mendoj që mësohet motivimi, duke fol me pozitivitet, edhe vetes tënde madje, po ti je në një situatë të sikletshme, po ti thosh do t'ja dal, do ta bëj, unë gjykoj që ndikon jashtëmase shumë. Të iku zëri. Po thosha përveç kësaj. Do thonë unë mendoj në fakt që motivimi është Si mendon real. ti, tash të pyesje. Jo, unë mendoj që motivimi është real. Motivimi në fakt është thjesht manipulim, se ne kemi diçka në mendje, domethënë që manipulimin e shohim gjatë gjithë kohës si negativ, që nuk është negativ, domethënë se ne manipulojmë çdo gjë, ne manipulojmë tokën për të mbjell grur, në vend që do mbinte një bar i egër, që si hyn puna as dreqit, e ke parasysh? Që manipulimi është thjesht neutral. Është një manipulim i mirë, shpesh herë ose shpresoj unë të jetë i përfitueshëm për të dyja palët, domethënë, për të ndjekur një XY qëllim të caktuar dhe fakti që masa jashtëzakonisht shumë të mëdha janë ndezur nga një shkëndij vetëm, nga një shkrimtar i vetëm, nga një politikan i vetëm ose ku dëgjon, nga një luftëtar i vetëm, tregon në fakt që motivimi është real dhe funksionon. Ideja është për mendimin tim që një pjesë më e madhe, sidomos ata që janë hardcore që mendojnë që nuk është real, vërtet nuk dinë se si bëhet, domethënë, edhe nuk kanë nerva, nuk kanë këtë menschliches Geschick, domethënë, nuk i jepet, domethënë, nuk kanë ndjenjat për nuk janë social mjaftueshëm, nuk dinë të lexojnë, nuk dinë të dëgjojnë ndër të tjera, nuk dinë të dëgjojnë tjetrin, domethënë, për të kuptuar sa nevojash ka ai, edhe çfarë mund të shkëmbesh, domethënë, për të arritur atje ku do. Po blon, unë kam bërë diçka në punë dhe në shoqëri. Unë jam nga ato tipa që nëse ulem në një tavolinë, për shembull, dhe tavolina është qetësi, unë jam shumë të tregoj një humor, do të bëj diçka. Po normalisht po. Po jo patjetër, kam arrit me një pikë që e para këto njerëz që janë kështu i takoj herë dy herë si takoj më, po nuk e mundoj më veten të mbaj tjerët në humor, për shembull, sepse kam kuptuar që ka njerëz që janë thjesht të tillë. Ata ndihen mirë më. Kto nuk i vjen të jenë si cyteti mençes Geschick. Nuk e kanë. Por është më se normale të ketë njerëz, prandaj në jetë në përgjithësi ka drejtues, ka lidera, ka njerëz që ndjekin, ka njerëz që bëjnë gjëra të tjera, secili e ka vendin e vet në këtë botë, qoftë në natyrë, qoftë nga ne që jemi kjo nuk është asnjë gjë e keqe, e kupton, nuk ka asnjë gjë të keqe, sepse gjithmonë unë vëre në përto emisione të garbage, domethënë je ndjekës apo je lider, drejtues, leshi preshi, gjithë secili domethënë nuk ecet përpara me 2.8 milion deputet. Do duhet dikush të lidhë zorrën e ujit, do duhet dikush të ndrojë llampën, se janë ca gjëra idiotësira domethënë. Gjithë secili do të jesh success story, do të jetë influencer me Gucci, Prada, me Audi, me foto nga aviona, domethënë janë shumë cinike. Prandaj do prekim dhe më vonë këtë në panoramën e gjithë Flor. Por që ta konkludojmë të pjesën e parë, unë do të bëj ca pyetje të shkurtra fare që kam bërë dhe Bledarit atëherë kur ka qenë domethënë dhe do ta fus prapë si rubrikë se më kanë bërë ca kritika që pse se kanë bërë dhe quhet mos u mendo. Edhe mos u mendo vërtet thjesht zgjidh njërin nga dy opsionet. Okej? 3. Me po me jo apo thy opsionin direkt. Një nga të dyja. Jepi. Okej. Mos u mendo. Coca-Cola apo Fanta? Fanta. Kafe apo çaj? Kafe. Laps apo Silolaps? Laps. Trump apo Harris? Trump. Gjermania apo Zvicra? Zvicra. Djathi bardh apo Edamer? Djathi bardh. Feta. Raki apo ver? Ver. Boks apo arte të miksuara marciale? Boks. Valle Jugu apo Veriu? Veriu. Edhe në fundit Grida Duma apo Josefina Topalli? Duma. Pa diskutim. Bukur miku im, faleminderit për këtë pjesën e parë. Ishte shumë fantastike.
Buçim në bu, CH, CHI, bu, CHI, podcast.